aty ku kishte shanse për të patur zgjidhje të ndryshme, ishte ajo e dhënjes së mundësisë Zotit Beleri që të betohej në detyrën që i ngarkoi sovrani. Dhe ishte momenti që gjykatat, drejtoria e burgjeve, kishin çdo mundësi për të respektuar të drejtën elementare, konventuale, parashikohet në Konventën e Evropës, konstitucionale, në Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë, ligjore, në ligjin për pushtetin vendor, në kodin zgjedhor, që ai të bënte betimin dhe të mirte përsipër detyrën pa penguar procesin ligjor ndaj tij. Dhe hetimet ndaj tij mund të kjo është demokracia. Në vendin tonë nuk e kemi. Kemi autokraci. Dhe atëherë u dëshmua se Zoti Beleri ishte i burgosur politik me qëllimin e vetëm që të pengohej me çdo mjet dhe mënyrë nga marrja përsipër e detyrës së kreut të bashkisë. Kjo është arsyeja pse u arrestua Zoti Beleri dy ditë para zgjedhjeve. Dhe nuk u arrestua Zoti Beleri nga gjykatat apo prokuroria. Zoti Beleri u arrestua nga kryeministri Rama. Mund të ndodhë Zoti Dulej që cili instrumentalizoi individ dhe segmente në radhët e policisë së shtetit, i cili instrumentalizoi fatkeqësisht individ dhe struktura në sistemin e drejtësisë. Që po shihni të përsëriten në këto zgjedhje? Dhe fatkeqësisht jemi përpara përsëritjes së precedentit me mënyra të tjera për zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Shpallen duke shkelur sërish të drejtat elementare të Zotit Beleri. Zoti Beleri ankimimit. Ka të drejtën e ankimimit deri më datën 4 gusht. Po pse u bë gjithçka në korrekord në mendimin tuaj? Se zgjedhje në 4 gusht, zgjedhje në 4 shtator. Tani më vjen keq. Asgjë nuk duhet të jem pak më i drejtë për drejtë. E konsideroj një fyerje të opinionit tashmë që ne të interpretojmë gjëra kaq të thjeshta për të konceptuar. Se në 5 orë u shpall vendi vakant, pra u dha vendimi për Belerin, u shpall vendi vakant, kryeministri ia çon presidentit, presidenti dekreton një datë zgjedhjesh. Zoti Rama do nëse ka mundësinë që të përdor makinerinë shtetërore se që ju referoni në Himar, mund ta bënte edhe në mes të gushtit dhe zgjedhje shkonte në shtator, pa penguar sezonin turistik. Do ta mbyll sa më shpejt që të jetë e mundur dhe me Belerin pas hekurave. Nuk do Zotin Beleri të jetë i lirë ditën që do të zhvillohet procesi zgjedhor. Se çfarë do të bënte Zoti Beleri? Influenca e Zotit Beleri është e padiskutueshme. Është ndryshe komunikimi me qytetarët, me banorët e Himarës kur një njeri është i lirë dhe është i kondicionuar kur i kanë privuar lirinë. Zoti Beleri është peng i Zotit Rama dhe përjedhoi nuk do t'i japi mundësin ati që të ketë atë ndikim që objektivisht e ka midis banorëve të Himarës.